pas asnjë lloj knejsie. Këtë debat, ju keni qenë në DNA nga vetë Berisha për këtë ndryshim, apo nuk kishit interesuar? Pa asnjë lloj knejsie. Keni pasur një komunikim me Berishën për këtë gjë, apo jo? Unë me Berishën kam pasur komunikim të përhershëm. Të përhershëm. Madje, ta dini mirë, të përhershëm. Të shpesht, madje. Jo, nuk e vëndë dyshim të. Për shumë probleme. Ju a komunikoj për parë se ta bëndë publike sot, apo e morën vesh sot? Për shumë probleme. Këto janë gjëra kaq të vogla që nuk kanë vlerë fare të diskutojnë. Dhe këtë doja ta spjegoja, ta sqaroja edhe për mediat e tjera që e kërkojnë me insistim që të ndodhë diçka. Madje, Top Channel kështë e thënë që iku nga mbledhja e kryesisë. Në një kohë që mbledhja e kryesisë mbaroi, madje unë kur jam ngritur, kam thënë që do ikim vemi se vajti ora 8 tek rrugica e doktorit. Unë nuk e hapa më. Madje kamerak se dhe media juaj nesër, në ndonjë nga këto gazetat e famshme do i vë një titull bombastik aty, pastaj sqarimin e poshtëpjegimin e bën ndryshe. Po, titullin e jep ndryshe. Okej.